Tregon që kur bët fjarë për interesin e shqiptarve, unë jam peng vëtëm i Perëndis, vëtëm i Zotit. Si që gjykoj që çdo njeri duhet përpiqet që frikët këtë vëtëm Zotin. Dhe asgjë tjetër. Dhe me thënë drejtën, Zotit mund të kemë hynë hak, po sa liberishës ja. Për tre muaj kam bërë çmos me përpjekin time dhe kam investuar gjithë shka time për ta zgjidhur këtë çështje. Jam ulur shumë herë me Sali Berishën për të arritur një zgjidhje që ndihmonte atë dhe nuk dëmtonte Partinë Demokratike. Në fakt, kam pritur që siç kishte deklaruar vetë, këtë betejë ta bënte në mënyrë personale pa përfshirë as Partinë Demokratike, as grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Kur këtë vendim nuk e konkretizoi me hapin që do ta bënte ndryshimin midis fjalës dhe veprës, atëherë ka marrë vendimin, të vetmin vendim që ishte në favor rreth parë të Partisë Demokratike dhe në interes demokratëve dhe mbi të gjitha në interes të Shqipërisë, e cila nuk ka shpresë pa një parti demokratike të fortë, të vendosur dhe të bashkuar. Një person përpiqet bëj gjithçka për të marrë një parti të tërë peng vetëm për interesat e ti personale. Deri para 2 muajsh, s'kishte asnjë problem me mua, tani jam unë armiku. Vetëm 3 muaj më parë, ne kishim, apo 4 muaj më parë, kishim zgjedhje, apo jo, një antar një vot, për kryetarin e Partisë Demokratike, dhe çdo kush mund të kandidonte, çdo kush mund mbështeste çdo kandidat, si që kanë rregullat e Partisë Demokratike, si që ka statuti Partisë Demokratike, dhe si që është demokracia jone brendshme. Rezultati dihet përqindja dërmuese e votave që unë ka marrë, dhe mbështetja që ka marrë nga demokratët. Tani më thoni pak çfarë ka ndryshuar që atëherë? Çfarë ka ndryshuar që atëherë përveç interesit personal të një individi që përpiqet të tërheqë një parti të tërë në gremin? Unë nuk jam përgjigjur, si që kam thënë, dhe nuk kam ndërmend të përgjigjem gënjeshtrave flagrante që thuhen kundër meje, dhe pasaj amplifikohen nga një makineri e tërë, që është vënë lëvizje për këtë punë, ku aksionerët fshehtë është edhe Edi Rama, edhe dikush tjetër, se a bëjnë mu, e shohin gjithë shqiptarët, sepse nuk është stilim, rrath parë, nuk është rruga ime, por mbi gjitha nuk ju shërben as demokratëve, as Shqipëris. Vendimi im ka qenë vendim i një leadershipit përgjeshëm ndaj demokratëve, vendim që nuk mund shmangështë, vendim të cilin duhet ta merrja dhe jo të hiqesha me një anë dhe të shikoja PD-n të zhytej në humnerë.